Ministria e Jashtme Olta Gjashka ka reaguar pas takimit me zëvendës ndihmës sekretarin amerikan të shtetit për çështjet europiane dhe euroaziatike dhe të dërguarin e posaçëm për Ballkanin perëndimor Gabriel Escobar gjatë qëndrimit tridhjetor në Tiranë. Gjashka thot se në takimin me Escobar folën për partneritetin strategjik mes Shqipërisë dhe SBA-ve dhe sigurinë e rajonit. Dy zyrtarët vlerësuan partneritetin strategjik mes Shqipërisë dhe SBA-ve, teksa në fokus të bisedës ishte edhe forcimi i mëtejshëm i sigurisë dhe qëndrueshmërisë në rajon në kontekstin e situatës së sigurisë në Europë, thuhet në deklaratën zyrtare.